الصلاة على الميت أو على الأموات. نعم. Namazi i gjenazës, namazi për të vdekurit. Nukabbir Allahu Akbar. Fillimisht marum tekbir duke thënë Allahu Akbar. Thumma tasta'idh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Pastaj kërkojmë mbrojtje Allahut nga djalli i mallkuar. Bismillahirrahmanirrahim. Taqra al-Fatiha. Dhe themi Bismillahirrahmanirrahim dhe recitojmë surën al-Fatiha. Thumma taqra. Yustahab laka an taqra ma tayassara min al-Quran. Aya fa akthar aw sura. Pastaj është e preferuar që ta recitosh ndonjë ajet nga Kurani nëse të lehtësohet. Thumma tukabbir at-takbira ath-thaniya Allahu akbar. Pastaj e merr tekbirën e dytë duke thënë Allahu akbar. Tusalli ala an-nabi alayhi as-salatu was-salam as-sala al-ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala al-Muhammad ila akhirih. Naam. Pastaj dërgon salavate mbi profetin alayhi as-salam, salavatet ibrahimike që kanë ardhur në sunet. Allahu akbar ath-thalitha. Pastaj tekbirë tretë Allahu akbar. Wa tad'u lil-mayyit. Dhe në këtë rast lutesh për të vdekurin. Al afdal wal aula an tad'u bima warad an an-nabi alayhi salatu was salam. Më mira është që të lutesh nga ajo që është transmetuar në traditën profetike. Allahu akbar at-takbira ar-rabi'a. Pastaj merr tekbirën e katërt. Thumma tusallim taslima wahida aw taslimatayn. Pastaj jap selam në një krah apo në të dytë. Lakin idha tusallim taslima wahida yakun al-yamin hakadha dun اقصى شيء لكن اذا تسلم تسليمتين السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله مثل ما اخذنا في الصلاه نسى يب سلام متم ني كرا كثن كوكن باك دياتاس kurse nëse jap selam në dy krahat e kthen kokën në formë të plotë në anën e djathtë dhe të majtë. Naam.